Po S'mundesh s'deshe me i cigare fry duhanin ndaç. në fytyrë. S'mundesh. Por nuk lustyre, po s'deshe cigare ndaçe por unë bëj timen. Ja. Si dush. Nuk mundesh me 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 hedh cigare në fytyrë. Aha, po tjetër ça s'mund të bëj? Po s'mundesh me bë. Por një gjë tjetër ça s'mund të bëj ore burr. Na informoj çik, na thuj se s'e dim rregulloren. Po Juela, të pëlqejnë xhinset e reja? Xhinset e reja? Thank you very much. Po pra, rri fiks. Stritës. Po për tu çu ka, po pastaj. Si re prej provokimit Gretës o Mateo re prej a. Greta e sjell nëpër gishta këtë ky s'ka Jo nuk e sjell nuk e sjell. Ajo është pa pame për Mu vetëm një gjë më keq më vjen te Mateo se u nxitu u nxitu me mu Mateo kaq u nxitu Conte Po prap se prap Duhet me ia dhënë njerëzve një shans. Ore ti po e bën muhabetin me Gertin se s'po të marr vesh ty. Me ty. Po ti po i flet Gertit jo mu. Jo ty ty. Bashkë a folëm. Ty. A kemi fol bashkë? Jo. A ka marrë të kam sulmu me ndonjë moment mas prime-it? Jo, s'kemi fol. Ore, mas prime-it, a të ka marrë të kam sulmu në një moment? Ha, po menohesh? Janë tu më sulmu të tjerë. Po ça t'i bëj tjerëve? Për ty. Ti je e rritur, di të kthesh përgjigje vetë. Faleminderit. Jo, kaq e di dhe unë. A punto. A sa më pëlqen kjo zhurma e shiut, a më jep një lloj qetësie. Qa që ke ti? I ke baltus flokët sot, a? Ke sistemu flokët. E Briken, po a kafe? A pa pa, kujton se hyn muhabet me Brikenën ti. E ka thënë s'dua si gja me të ba me ty, as me të fol, as me të pa si gja. Ti shkon e për ndjekje e bezdis. Po, do vi më burrë në punë tane ti. Po s'ka më kuptim më bënesh. A kupto se Mali na ka akuzu mua ty se ne kena dëshirë që Mateo të jetë sa më afër Brikenës. A kupto ti që akuza është Mali? A kupton se e rëndësishme është duhet me kuptu ça ke përballë dhe duhet me ditë se ça mund të bajnë ky. Ajo është një yll mis dhe ky është një mhm. çun i mamit e babit që harxhon lekët e tyne. Po. Kaq. A mbyllëm me këtë. Ndonjë gjë tjetër? Apo kaq di për mua? A kupton? Ajo është një yll, punëtore, e dashur me tana. Gjithë ti s'ke tru, ti s'i ke tregu kësaj se ça ça burrit mund të jesh ti. Zero, ti je kot. Do më ndihmosh ti? Vetëm shif dy seancat, i afron bashkë. Do më ndihmosh ti, do na japësh një leksion. Pra. Po pse ikën e burrë hajde na jep një këshillë burrë. Mateo sa të vi afër ke shtrati. T'isha unë, t'isha unë, shife Gertin, t'isha unë 39 vjeç. T'isha unë 39 vjeç dhe jo i martum, unë do bëja Brikenën për veten. Edhe i mirë, edhe i mirë. Shyqyr që je i martum, Jo djalë ça i do keq. bësh? Jo djalë kështu që kam tregu vlerat e këqija. Ti në qoftë se do më ardhë në klasë si me mësu për me kap femnat, mësoj unë. Me vërtet? E po s'du pra. Duke ju do, duke i sharmu. E po s'du pra. S'mundesh ti për me kenë tu fol klyshe kështu lepurush. Këshill, këshillat e tuaja s'i marr parasysh fare. Aman, aman, o Gert, hajde jepju leksione këtu Gati. Jo Mateos, jo. Gati. Këshillat e tuaja Jo, po ky duhet me ditë kategorinë. Janë barabarta me zero. Jo, jo, me bo për vete një femër është shumë vështirë sot. Iku Gerti. Jo, jo, ule pak, ule, ule pak këtë. Ça t'ul me? Me atë? Krenarin tane. Unë jam rregull. Jo me Gertin, jo. Hajde, Juela, hajde. Jo me Gertin, jo. Se femër, e ka falë zoti femrën, me qanë... Bravo, e kush...